Sportave Karagocin e Pej, për nga të jemi me një maraton të transmetimeve në finalet e Kupës së Kosovës në handball, në duelet e finaleve në konkurrencën e vajzave, fillimisht që pritet të filloj pas pak dhe pastaj në orën 17:30 edhe me konkurrencën e djemve. Ja ku bëhet prezantimi dy skuadrave finaliste në konkurrencën e vajzave, Istogu dhe Feriza i takohen dy ekipet të cilat në rrugtimin e tyre në këtë finale arritën që të shënojnë fitore ndaj Savadrexhës respektivisht ndaj Vushtrisë dhe kësaj në rrugën e tyre në kërkim të trofeut do ta kenë përballë njëra tjetrën. Skuadra Istogut që prezentohet me Elsa Shalën, pastaj Luna Gonçalves Stein, Rita Hasanaj, Rina Bytyqi, Ylka Shatri, Artenisa Bytyqi, Dajana Milanić, Albina Rugova, Karolina Ana Gomesh, Aleksandra Bazhovic, Doresa Rugova, Arlinda Dinarica, Blerta Ahmet Gjekaj, Pranvera Ferataj, Esma Muratovic dhe Pat Batista Da Silva, u ekipi që udhëhiqet nga Faruk Shala, Berat Garçi dhe Veton Alushaj, treshja e njerëzve më meritor në shtabin teknik që kanë udhëhiqur skuadrën e Istogut drejt tri trofeve të kupës, pra tri edicionet e fundit nga 6, 5 të fundit i ka fituar Istogu me vetëm në ndërperje që ka patur në sezonin 2019-20 kur e fitoi Vushtria. Pra Istogu ka dominuar në këto 6 ditët e fundit dhe synon që edhe trofeon e 4 tradhazi ta merë. Mbetet të shihet nëse me këtë do të pajtohet skuadra Ferizajt, e cila 2 javë më parë emëroi në krye të skuadrës Burim Zaskokun që do të jetë edhe në udhëheqje të ekipit. Ja ku prezentohen edhe lojtarët e fundit të skuadrës Istogut, një skuadrë e cila jo vetëm në kompeticionet e galave vendore, po ashtu edhe në gala ndërkombëtare ka lënë gjurmë duke bërë më të mirën. Dhe tash me të verdha, verdhë e zi që i përshtatën kësaj palestre të Shqiponjave në Pej, prezentohet ekipi i Ferizajt. Marigona Dinoli me numrin 1, Luljeta Sopjani me numrin 5. Pastaj me numër 6 është Mar Sabrina Moringo. Me numër 7 një tjetër garuese nga Amerika Latine, Ama Lemos de Andrade. 10 është Shiesa Zeneli. Me numër 11 Mirjeta Dinoli. 12 Arbesa Kurtaj. 15 Caroline Stein Amanda. Me numër 16 Teninke Kaba. 17 Aida Stagova. 23 Sumeja Sadiku. 27 Lorena Matarova. 71 Elsa Kongjeli. 77 Shkurte Mehmeti. 94 Gnarba Keita Simone. Dhe me numër 99 është Salamateu Kamara, skuadra që u diqe tash nga Burim Zaskoku dhe ndimësit e ti Mustaf Bistimi dhe po nështu një tjetër kontribuese e madhe në handbolin Ferizajës, Hajrie Osmani që është në shtabin teknikë të skuadrës Ferizajëse. Dikur Feriza i njohur për handbolin, për cilësinë e handbolit, falë borci të asaj kohë që garonte në elitën e handbolit ish Jugoslav, ish federativ. Edhe tash këtë qytet që primatin e handbolit ja ka marrë po ashtu një konkurencë e shtuar dhe në sportin e volejbolit.
Tash është koha për himnin e Republikës së Kosovës. Gjithçka gati për të nisur me finalen, dy skuadra që ishin të lira në gjyron e partë të garës e kupave, së kupës, pasaj në një të tete finales, skuadra i Stogut të shënoj fitore ndaj Duka Zinit 51-17 dhe me 17 pike dhe Ferizaj kufizoj Vjosën, kur e poshti 29-17 në qerek finale, skuadra e Stogut eliminoj Prishtinën 37-26 për të siguruar biletën në katërshën e madhe drejsa Ferizaj shënoj fitore ndaj Shqiponjes 21-24. Gjysë finalet e zhvilluara atje, Ferizaj në poshti Savadreqën 24-19 dhe Istogu shënoj fitore ndaj Vushtris 36-28. Kjo ka qenë rruga këtyre dy skuadrave drejt finales së madhe në përpjekje për të marrë trofeun e Kupës së Kosovës. Hera fundit që Istogu e fitoj këtë trofe e 4 freskët edicionin e kaluar, po ashtu në atë që kemi cjellë në transitim të drejt për drejt me Istogun dhe Trepçën në konkurencën e djemve që kishin fituar edicionin e kaluar, kurse hera fundit që një skuadër nga Ferizaj e ka fituar Kupën e Kosovës ka qenë skuadra e Kastriotit. Në sezonin 2014-15 Istogu është një ndër klubet më të reja në Kosovë, i themeluar në vitin 2014, e po ashtu edhe Ferizaj që u themeluar në vitin 2018 dhe shikoni ku kanë arritur në një periudhë prej 6 viteve. Në aksionin e parë skuadra e Istogut me një aksion të qetë, Karolina Gomez-Ana, përmes saj organizohet Rije Shatri. Prap topi kthehet deri te Shatri Muratović. Prap është Muratović, mbrojtje e mirë. Ja mundësia për golin e parë të Ferizajesave dhe për pak mbi port. Për pak ishte mbi port kjo përpjekje e Kamara. Muratović tash në rolin organizatorës, sepse nisi si ndeshin si bek i majt. Kombinimi i treshës ballore, dy bekeve dhe organizatorës së lojës, e shihni se si zhvendoset Muratović tash si beke e djath. Batista provon me një rolling, bukur Shatri. Është vetëm 9 metrësh me gjasë kë. Vetëm 9 metrësh pa rrezik për të rrezikuar që ta psojnë golin e parë përmes penaltis. Edhe lojtarja që tash po luan në qendër është mjaft e lëvizshme, tejet e papërshtatshme me një lojë të shpejtë. Gomez, Rugova, Batist. Blokohet Da Silva, Batist.
kërkohet respektohet distanca prej 3 metrave. Muratović pa problem për portierën e Ferizajt. Tenik e Kaba që është në portën Ferizajse. Dhe Jakovi e goli parë me autore Morinigon. Edhe në anën tjetër kemi këtë faull, e pam rezia na solën nga një kënd tjetër golin e parë të Ferizajt. Më shumë gola u shënuan në ndeshin mes vushtrisë Istogut dje. Lojë më hapur e këtyre dy skuadrave. Muratović pengohet vetëm 9 metër shprap pas kësaj ndërhyrje të Amanda Stein. Ja edhe një herë momenti i ndërhyrjes Karolina Amanda Stein. Batista provon topi drejt e Stein. Qetësohet loja. 3 minuta e kemi në prapa të kësaj finale, 1-0 për Ferizajn. Morinigo organizohet loja nga autoria golit të vetëm Kamara. Morinigo edhe një herë tjetër. Një treshe e lojtarëve të huaja, të cilat e përbëjnë pozitën aksin sulmues, nëse mund ta themi kështu, të formacionit Ferizajs. Mbrojtje shumë e fortë e Ferizajt. Batist krijohet hapësira. Jaku krijohet hapësira dhe Arlinda Dinarica me të majtën e saj arrin të emposhtë portierën e ardhur si përforcim Tenike Kaba. 21 vjeçaria. Ja ku shohim Dinaricën, po ashtu antare e kombëtarës së Kosovës. Përpiqet Istogu të kundërpërgjigjet me të njëjtën monedh përmes një mbrojtje të fortë. Ndërhyrje e palejueshme prapë ndalet të marrë Sabrina Morinigo. Është Muratović ajo që ka ndërhyrë. E tash gati një pozitë ballore me portierën e humbë këtë shans të mirë për të rikthyer epërsinë e Ferizajseve. 5 minuta të parë. Ta shohim teksa në Karagjasi të PS ka arritur edhe kryeministri i Republikës së Kosovës, zoti Albin Kurti, i shoqëruar edhe nga zyrtarët e Ministrisë për Kulturë, Inje Sport. Zëvëndës ministrja Daulina Osmani. Ata du të jenë sigurisht edhe në pjesën e ndarës e trofeut në fund të kësaj finale. Mos harroni, nga ora 17:30 jemi me finalen e djemve, dueli mes Besës e Kastriotit. E penaltia par. Penaltia par. Ja dhe njerë momenti se si Kamara undal. Salamateu Kamara fiton penaltin e par. Autoria 23 golave në këtë sezon dhe ja dhe goli i dytë i Morinigos. Tri prova, dy golat e saj, 67% efikasiteti, drejsa Muratović e humbi edhe një mundësi tjetër. Ja mundësia që të shkohet në plus 2. Gabim në apa, por nuk arrita për ta shfrytëzojnë këtë top shumë më i gjatë për Albina Rugovën, antarën e kontarës po ashtu. Të këto dy skuadra shohim një numër të madh të lojtarëve, të cilat po ashtu kanë marrë ftesë nga Agron Shabani në kontarën e Kosovës. E pa më dhe në ndeshin e fundit me Polonin, një paracitje impresive kontarës sonë, sa do që përbalë polakëve nuk kishin forcë më tepër.
1-2 për 7 minuta, vetëm 3 gola i kemi parë. Një mbrojtje e ngjeshur dhe Tash Kamara në provën e saj të dytë, goli i saj i parë. 50% e sakt është Kamara. Loj dinamike me njerë, drejsa ne jemi duke përcjellur gjerimin e përsëritur. Me njerë, shojmë një aksent duke u ndërtuar në anën tjetër. Gomesh, Karolina Ana Gomesh, Muratovic, Gomesh, e ka në anën e majtë atje dhe rrugoven, Shatri i lihet shumë hapësirë, shumë pak hapësirë. Në pozitën e pivotmenes, Shatri shumë pak e shfrytzuar. Të vetëm një gol që ka qenuar Istoku ka qenë përmes Alos së djathtë. Ja dhe njerë Kamara, ja dhe njerë Kamara, tashme vetëm për portierën dhe nuk gabon. Tri provat e saj, dy gola për 4 me një, për si e 4 fisht e Ferizajt, që detyron Faruk Sholën të kërkoj timeout. Reagon me timeout timonieri i skuadrës së Istokut, i pa kënaqur që skuadra tinë 1/3 e lojës gati sa ka kaluar koha, ka ngecur në vetëm një gol. Kjo është qetësuese. Të dyja skuadrat që njohin fare mirë njëra tjetrën, të dyja kanë qenë autore të humbjeve të para dhe të vetme respektive që ja kanë shkaktuar në edicionin garuos njëra tjetrës. Ferizaj që kryeson elitën e handballit kosovar me 32 pik, atë që ka edhe Istoku, por gol diferenca e Ferizaj 330 plus përball 248 të Istokut ka bërë që skuadra ferizajse mbase para golave të play-offit, kur ka mbetur vetëm edhe një xhiro që të shkohet në gara shtesë. Ja ku shohim edhe Burim Zaskoku, një handballist fenomenal, një bek i dikurshëm i Kastriotit. Tash që udhëheq me skuadrën e Ferizajt, tash një skuadrë e re, e themeluar në vitin 2018. Të dyja skuadra relativisht të reja, me Istokun në vitin 2004 dhe Ferizajt në vitin 2018 të themeluara. Batista, levizje mashtruese dhe vije reagimi, shohim Ana Gomes Karolina. Goli par i saj vije në momentet vendimtare për Istokun. Ky gol me citat betat e përsia dy fisht e Ferizajt. Morinigo, një lojtare kreative, në të njëjtën formë tentoi ta ndërtonte këtë sulm të radhës, por pa sukses. Dinarica, Batist, qetësohet loja drejt e qendra dhe pastaj edhe dy bekat. Shumë pak po përsëris po përdoret, po lihet hapësirë për lojtarën rrethore, për pivotmenën që të përdoret. Batist, Muratovic, Rugova, penalti e para për Istokun. Një 100% të sakta kanë qenë mbullistët e Ferizajt në penaltit e tyre. Betet të shjetë nëse edhe Istoku. Kësa e radhe Gomesh, autoria golit e fundit. Wow! 3-4. Ekzekutimi tili penaltive është demotivimi portierit. E njëti është edhe për këtë që po eshini Teninke Kaba. Kamara, Sali Vishme është ndër rastet e ralla kur Aloja e majt spati kontakt me topin. Ja Kamara edhe njerë tjetër. Goli i tretë në 4 provat e Kamara. Edhe një penalti tjetër. Autoria penaltisë e ekzekutimit të asaj penaltie të parë, tash 27 vjeçarja, autoria 64 golave në këtë sezon, nxjerr edhe këtë penalti të cilën e ekzekuton Muratovic, Esma Muratovic, kësaj radhe 28 vjeçarja,
Kujdeset për atë penalti. 4-5. Rikujtojmë ishte përsije Ferizajt 4-1. Dhe tash një sëri prej 3-1 e Istovut në përpjekje për të kthyer. Janë një kontra, Dinarica e ZKT, por ishte pozita vështirë. Edhe ashtu e kishte shkelur vjen e 6 metrshit. Alinda Dinaricën që shohim autore e golit të parë të skuadra dhe Istogut. Ty golat Gomesh, një i Dinaricës dhe një tjetër i Muratovic, po mbajnë Istogun e lojë. Nëntë metërsh. Të shohim nga distanca. Shini Lemos de Andrade në çfarë forma arrin të realizoj. Ishte bloki një fisht. Me njerë kundër përgjigja në anën tjetër, 5-6. Ka nisur të hyjë në ritëm kjo lojë finale për të arsituar epitetin e një akti të tjilë. Ja, regjia na sjell edhe njerë realizimin fantastik të Gomesh, realizatorja më mirë me 3 gola të skuadra Istogut, më shumë se gjysmën e golave ka realizuar ajo të Istogu. Levizje mashtruose, mend që remendoj këtë Mirjeta Dinoli, por u shkel via Batist. Gomesh e qëtësën lojen. Muratovic. I shkrua në fanel Resende, emri i saj plot është Ana Karolin Americo Gomez Resende. Nuk janë 5 lojtare, 1. Dinarica nuk ka përcjell aksionin deri në fund. Dinarica bukur e mendoj ta kthente këtë top me një herë. Ka reaguar Burim Zaskoku, merë qarimet atje nga banka e Ferizajt me gjyqtarët. Përqindja e realizimeve Ferizajt është dukshëm e lartë. 71% të aksioneve i kanë realizuar e Istogut është e ullët, 24%, shumë tepër efikasitet. Kanë realizuar, kanë patur lojtarët verdhezi. Fallë në sulm, ja mundësi për Ferizajn për të shkuar në plus 2 prap. Kamara, Stein, mbrojtje e fort, ka një përplasje afër zonës Istogut, 9 metrsh. Edhe njerë tjetër, fantastike është Andrade, dy herë nga njëjta pozit. Qfar dore, qfar një ka, plus 2 për Ferizajn. Për Istogun do të jetë jetik ky rast, në mënyrë që të mos e lëshoj nga duart mundësin për të afruar, vazhdon të mbetet edhe pas gjysmës së parë të pjesës së parë në ndjekje të rezultatit. Skuadra e Istogut, kampioni aktual në fuqi dhe fituesi i kësaj kupe në 3 edicionet e fundit. Rugova ka një përplasje vogël atje. Me lojtarën Keita Simone Gnabra, një lojtare masive, tipike për rolin e pivot menes. Ja, goli i radhës i realizuar nga Morinigo, i goli tret i saj.
kontribojmë ata dy gola të shpejtë në hapje të ndeshjes kur Feriza e kishte ndërtuar Ebrësin prej 4-1. Dhe prej atij momenti sikur e kanë fituar vetë besimin, ja kanë marrë zemrën skuadrës e cila në vitet e fundit i ka bërë rregullat si në kupë ashtu edhe në kampionat i Stogut. Dy edicionet e fundit fituesi kampionatit, tri edicionet e fundit fituesi kupës. Dinarica edhe një herë tjetër, goli i dytë i Alos së djathtë, Arlinda Dinarica. Ja edhe një herë realizimi i Arlindës, 23-vjeçarja ka statistikë impresive, goli i saj i 115 këtë edicion. Edhe një anën tjetër, sa bukur funksionon Morinigo, 4 golat e saj nga 5 prova, 80% sakt Muratović. Mbrojtje e mirë, a do të shkohet prapë në plus 4. 5-8. Është 6-9 me zëtat rezultati. Betet tash kuot dy shifrore e golave. Sopjani kontribon që Ferizaj të shkoj në e përsin më të lartë ndo një herë të registruar në këtë finale. 4 gola për Ferizaj në 10-6. Muratović, gjua mbi port, nuk kishtë asë ndëryrje të pali ushme. Esma Muratović, kësara dhe nuk ja del të realizoj 4 herë gjuajti, vetëm një herë e ka qëluar cakun, vetëm një gol i saj, një përqindje që lë shumë qka për të dëshiruar, vetëm 25% e sakt. Kamara, një për i realizatoreve më të mira, sëmbë së bashku me Moringo në ka realizuar 7 prej 10 golave të Ferizajt. Kamara, e në anën tjetër prap është Stein, goli pari, Karolin Amanda Stein. Shojmë edhe një realizimin e Majtakës në portën e Aleksandra Bazović. Për vetën 3 javë sa është duke udhëhequr skuadrën e Ferizajt, shihet se Burim Zaskoku ka bërë punë të mirë. Është vërtet vështirë të ballafaqohesh në një finale të tillë, të shkosh deri në finale së pari e pastaj edhe ta realizosh një performancë të tillë në këtë finale, as më tepër përballë një prej skuadrave më të mira. Resende edhe një herë tjetër në qendër të vëmendjes Gomesh. Goli 4 të saj në 5 prova se i pati. Ja dhe njerë realizimi i saj 7-11. Metet plus 4 për Ferizajn. Gati 11 minuta. Diç më tepër dre në sirenën e fundit, ku ka mbetur topi nga fuqia kësaj goditje Andrade. I treti gol, i treti në të njëjtën formë nga njëjta pozitë. Plus 5 për Ferizajn. E përsia më e lartë e Ferizajseve. Nëse kështu shkon me këtë ritëm, atëherë do të mbajnë një kredit të rëndësishëm për 30 minutat e fundit. Ndalja përgjithësive të formacioni Ferizaj duket më i madhë drejsa më tepër lojë individualet e Istogu, prandaj te Ferizaj rreziku vije nga të gjitha anët. Edhe loja më shpejt, të cilën edhe kjo protagoniste e këtij faulli Kamara po realizon. Preashtimi i parë me 2 minuta, Dinarica. Është suspendimi i parë që shohim në këtë lojë për Istogun. Istogu në 2 minutat vijues do të jetë me një lojtare më pak. Morinigo, autoria 4 golave. Oh! Penaltia pare humbur. Ja ku shohim numrin 31 Dinaricën. E shihni edhe në ekran. Is
suspendimin në cilën do ta ketë Istogu në minutat vijues edhe për një minutë gjysmë. Një goditje e Batistas. Nuk ma mbush i syrin kjo goditje, por shikoni, priti çka nuk pritet, portierja Kaba dhe merr çka nuk merret. Kamara, Stein, Kamara në qendër të vëmendjes, prapë është Kamara, Gonçalves. Arrin të realizoj Rita, në fakt është Lulieta Sopjani. Goli i dytë 100% sakt është 26 vjeçaria Lulieta Sopjani. E shini edhe 43 sekonda me një lojtare më pak Istogu. Penalti apo jo, ishte shkelje 6 metrëshit. Shkelje vjesë 6 metrëshit dhe goditje në ftyrë, duket Tenik e Kaba e kapsuar këtë goditje. Edhe njerë regjia në dha atë situatë, jepet asistenca mjekësore portierës e partë Ferizajt, Tenik e Kaba. Ja, nga një perspektiv tjetër ajo goditje nuk e dini se ishte në ftyrë, nuk ishte e qëllimshme, në ftyrë ishte, po nuk ishte e qëllimshme. Për ndryshe në ekzekutimin e penaltive, goditjet në ftyrë janë karton i kuq direkt. Batist, Kamara, Stein, kombinimi i treshës ballore. Dy lojtarëve që luajnë në pozitën e bekut dhe qendrës. Ka kaluar, e ka liruar pozitën e saj të Alos edhe Morinigo. Edhe një penalti tjetër. Edhe një përjashtim prej 2 minutash kësaj radhe për Albina Rugove, apo jo? Ishte Dajana Milanić. Edhe 9 sekonda me gjithat pritet Dinarica të kthehet. E dyta penalti, Rallazi e humbur. Tet me 13. Provon nga porta në port, ankohet banka e Ferizajt, sepse për një moment ishin inkuadruar formacioni plot, apo të shohim nga delegati i ndeshjes, a harruan që e ka një lojtare të suspenduar, apo do ta kemi një karton të verdhë për Burim Zaskokun për shkak të reagimeve. Jo, është dedikuar Mustaf Bistimit në bankën e Ferizajt, për shkak të reagimeve të tij, ndihmësi i burimit në shtabin teknik të Ferizaj. Nuk kalon as kjo goditje. Mbrojtja fantastike e Ferizajt. Mbrojtje çelik që deri tash për 23 minuta gati nuk e ka lejuar Istogun të arrijë kuot dyshifrore të golave. Evitohet edhe një gol përkohësisht. Stein drejt Kamara, Batist. Edhe një herë tjetër Sopjani. Tri provat e saj, tri realizime të Lulieta Sopjanit. Fantastike Lulieta. Shini,
momenti kur nuk kanë zgjidhje tregon për mbrojtjen e fortë Ferizajt. 6 minuta 20 sekonda deri në serinë fundit të kësaj pjestoje. Edhe një herë Kaba intervenon kontra. Sopjani ka hapësirë të mendoj se në cilën anë do të quaj. 2 gola radhazi të Luljeta Sopjanit. Në 4 golat e fundit, 3 gola mbajnë autorsinë Luljeta Sopjanit, 15-8. Kjo është e përsia shkputja me lartë e Ferizajt për balli Stokut në këtë finale. Batist. Ndalet Muratovic. Shatri, as pak e shvizuar Shatri. Loj pasive, Batist, Kaba, rivenje prap për skuadrën e, apo ishte 9 metër shfaulli, shkaktuar në këtë goditje të Batist. Një lojtare majtake që e pat. Muratovic, blokada fantastike. Edhe një kontra, por intervenon Dinarica. Muratovic, që të cën lojen, nuk e di sa kanë luksin në lojtarët e Istogu, ta që të cën lojen në këtë form, koha po fletë në favor të Ferizajt, e cila skuadrë në base për artë parë në histori mund të fitoj sot kupën e Kosovës në handball. Muratovic, goditje e mirë. 5 provat e saj, dy realizime. E ka përmirësuar statistikën, ishte vetëm 25% efikase nga 4 provat para prake, vetëm një realizim tash. 5-2 statistika saj, Kamara në anën tjetër. Kamara, fantastike. Asnjë pritje se ka patur portierja Bazovic. Statistik shqetësuese për Istokun. 17 tash goditjet e drejtuara në portën e saj kanë qenë 17 dhe asnjë se ka pritur. Ndryshe nga Kaba e Ferizajt, 15 goditje, 5 pritje. 33% pra e ka patur efikasitetin e saj në pritje. Batist Muratovic, autoria golit të fundit, edhe njerë me një revizje mashtruese, mundohet ta përmirësoj statistikën dhe ta mbaj skuadrën e saj në loj. 6-3, 50% e sakt, 10-16. Këta gola të shpejt Istogu tash e shqetsojnë Borim Zaskokun që kërkon time out i pari timonierit të skuadrës Frejzajsen. Një më heret e kështë realizuar dhe ai Istogu në hapit është kësaj ndeshi kur Istogu ishte në disavantaj prej 4-1. Ja ku qojmë formacionin që trofon më të shmuar të ndollet kosovarë, atët e kupës e Kosovës e ka dërguar në Istok plot 5 herë në vitin 2018-2019, pastaj një pauzë sepse vushtria fitoj në 2020-en, Istoku e rëktheu në 21, 22 dhe 23, 5 herë e kërkon të gjashtën. E hera fundit që në Ferizaj ka shkuar Kupa Kosovës të vajzat ka qenë edicionit 2014-15, Kastrioti e kishte fituar për herë të fundit. Tre minuta, 20 sekonda loj në pjesën e parë. Finalja Kupës së Kosovës në handball të vajzat. Istoku përball Ferizajt. E pamë në plan të parë Aleksandra Bazovic, nuk mund të krenuar për ndonjë performancë të mirë. 21 goditje në portën e saj, 0 pritje. Muratovic, Batist, Dinarica, pengohet penalti.
7-4 tjetër për skuadrën e Stokut, edhe një përjashtim. Aida Stagova bët e parat e formacioni verde zi që edhe pse pozicionimi Aides ishte pa levizur. Me gjithat betet vendimi gjyqtarve. Muratović, autoria penaltisë, realizimit të penaltisë fundit. Ky mund të jetë kartoni koç. Ky mund të jetë kartoni koç se thash edhe më herët. Goditjet në fytyrë gjatë për ekzekutimit të penaltive mund të jenë kartoni koç. Edhe njerë. Regjia nëse mund të na përsëritë sepse gjyqtarët i kemi këtu dhe duan ta shohin edhe njëherë momentin. Ja. Është goditje në kokë. A është e qëllimshme sipas gjyqtarëve apo jo? Po. Sikur të më ndjente zemra që edhe e përmenda para se të vinte ky rast. Është kartoni Koçi Muratović. E përmenda minuta më herët para se të vinte të ky rast se në penalti goditja në fytyrë e portierit është kartoni Koçi Muratović e përfundon këtë finale në minutën e 28 gati. Edhe kjo është një handicap i madh, kjo është një handicap i madh për Istogun, autoria tre golave. Esma Muratović detyrohet ta lë skuadrën në pjesën e mbetur të këtij takimi pa shërbimet e saj. 28 vjeçaria, autore 28 golave gjatë këtij edicioni. 10-16. Rugova deri te Andrade dhe Kamara. Çfarë loje fantastike. Faul në fazën e sulmit. Ja mundësia për Istogun. Në një lojtare më pak Istogu. Qashtë të dyja skuadrat e kanë nga një lojtare më pak. Porta Zbrazët, si që shini, është e Istogut. Porta Zbrazët, si që shini edhe në grafik. Gonçalves. Ndërhyrje e palijushme ndaj Gomez. 9 metrësh. Vetëm 9 metrësh. Do të rive topi aty të i momenti kur u realizua i ajo ndërhyrje. Gomez drejtë Rugova. Largë cakut. Albina Rugova mbetet në kuotën e 0 golave. Albina sot 26 vjeçaria, 104 gola në këtë sezon për Istogun. Stein. Kamara, Baptist, Kamara. Lojtarja qendrës fantastike. S'kishte kontakt nga Shatri, siç pretendoi atje Morinigo. Nuk kalon kjo tendencë Morinigo, tash të dyja skuadrat me formacion të plot janë kthyer nga suspendimi për këto 30 sekondat e fundit të pjesës së parë. 10-16. Një tendencë për këndeljet e skuadra Istogut, por mbetet të shihet nëse është në kohë akoma. Luna, Gonçalves, deri te Baptist, Dinarica, Bokur, 11-17, 11-16 në fakt. Ngushtohet në 5 gola, disavantazhi. E në anën tjetër shumë sulme të humbura nga Ferizaj,
11-16 mbyllet pjesa e parë, një pjesë dinamike, një pjesë e cila gati sa nuk e humbi sensin e një finali, ma të shkputje të madhe të Ferizat, po arqeni që Istoku si duket është gati që në momentet kritike të tregoj se ka përvojë edhe për rikthim edhe mbetet të shihet nëse një rikthim të tillë do ta arrijë skuadra e Istokut në 30 minutat e fundit, mbase nëse do të jenë edhe të fundit, sepse jo më larg se sa edicioni i kaluar e kemi parë se finalet të tilla mund të na sjellin edhe lojë shtesë mbase edhe ekzekutimin e penaltive siç ndodhi në takimin mes Besës së Trepçës në një vit më parë. Regjia po na jep disa prej momenteve kryesore të cilat e veçuan 30 minutën e parë të finales së Kupës së Kosovës në ndërball dueli mes Ferizajt dhe Istokut. Një ndeshje interesante e mbyllur 10-16 në favor të skuadrës 11-16 në fakt në favor të skuadrës së Ferizajt. Për pak do të kemi një pauzë të shkurtër. Do të rikthehemi me pamje nga Karagjoqi PS ku sot na pret një maraton e ndollit sepse ju rikujtojmë pas finalit së vajzave do të jemi edhe me finalin e djemve me duelin mes Besës e Kastriotit. Mos ndroni kanal. Thank you.
Dueli mes Besa Famgasë dhe Kastriotit nga Ferizaj, dy ekipe ferizajse në finalet, në aktet finale. Gjithçka gati për të nisur me pjesën e dytë. E pam një tendencë të Istogut në momentet e fundit të pjesës së parë që të rikthehet, nëse do të jetë në kohë apo jo mbetet të rishihet. Në Karagjoqi atmosfera e mirë në këtë weekend maratonik dje kanë qenë në program ndeshjet gjysmëfinale sot finalet. Të dyja finalet që po vinë këtë transmetim të drejtë për drejtë në transmetuesin publik. Duke ju falendëruar bashkëpunimit me Federatën e Handbollit të Kosovës. Një top që kthehet drejt Dinarica në aksionin e parë të quar Huç. Goli i radhës, nëse këtu Istogu shënon gol, do të ishte motivues dhe ja, fitojnë penalti, fal Shatrit. Ylka Shatri që rëzohet fare pranë vijës së 6 metërshit për ta fituar këtë penalti. Realizon pa problem Gomez, Ana Carolina Gomez. Goli i pestë i saj në 8 prova, i treti nga gjuajtjet nga 7 metërshi, Kamara. Stein, Kamara, Batiste, në fakt ishte Andrade. I vije nga Stein ndima Sopjani. Mbrojtje më nxjeshur e Istogut, Kamara, ka kaluar krejt në lojtare anësore. Kamara, një lojtare të jetër shpejt, çfarë goditje e Andrades. Ka tre gola në fakt nga njëta pozite, i kishte shënuar në pjesën e parë, por i larga saj performanse ishte kjo goditje. Wow! Top te për i lartë dhe për Arlinda Dinaricën. 1-0 në pjesën e dytë, me Istogun që shënoi golin e vetëm në këtë pjesë të dytë. Në këta 2 minutat e parë të pjesës e dytë. Stein, Morinigo dhe Stein, deri te Kamara. Andrade, Kamara. Ja mërë me letësi topin atje Luna Gonçalves. Pritje e mirë, pritje e mirë e portierës Blerta Medxhekaj. Besoj që Blerta ka merituar të filloj si titullare ndeshjen, base do të kishte një statistik më të mirë se sa Aleksandra Bazović, e cila në 21 goditje në portën e saj nuk e pati asë një pritje. Dy gola të Istogut për të afruar rezultatin. Kjo falë mbrojtjes më të mirë, mbrojtja fiton ndeshjen. E kishte shkelur, e kishte kaluar vijen Dinarica. 13-16. Edhe pas 3 minutave gjysmë lojë në këtë pjesë, Isto, në fakt Ferizaj pa asnjë gol. Ja dhe një pritje e dyta radhazi e Blertës. Antarja kombëtare së Kosovës Ahmet Xhekaj. Ka mbetur Istogu me një lojtar më pak sepse mendoj se duaj të zëvendësoj Gonçalves, ja ku shohim Blerta Ahmet Xhekajn, 22 vjeçarja e cila e zë vendin në portën e Istogut në pjesën e dytë pas një paraqitje zhgënjyese të Bazović.
Loj pasive, por duhet të ngutën, sepse mund të jetë lëvizja fundit që do t'i lejohet skuadrës së Istokut. Lëvizje mashtruese, çfarë! Gole fantastike e Gomez Resende. Është ngjallur Istoku. 14-16. Një kohë të gjatë s'ka qenë kaqafër. Hera fundit ku ishte afruar në dy gola dallim ishte të rezultati 6-8 dhe prej atij momenti ka qenë një dominim dhe tendencë për shkëputje gjithnjë më të madhe e skuadrës së Ferizajt. Burim Zaskoko është detyruar shumë herë të kërkoj këtë timeout. Ja ku shohim ish lojtarin i njohur të Kastriotit nga Ferizaj, Burim Zaskoku, ata që e mbajnë në mend, një bek fantastik, një bek shtat lart. Tash presioni është Ferizaj. Kaba, një prej protagonisteve në atë nismë të mbarë të skuadrës Ferizajt. Kamara, fantastike. Sahar që është shumë e nevetshme, shumë e papërshtatshme. Shini çfarë finte të mirë realizoi Kamara. Gomez. Goditje forte Gomez. 8 gola të saj në 11 goditje. 8 gola, më shumë se gjysmën e golave të Istokut. Ja dhe njerë, goditja nga gati 9 metra e Gomez. Ana Carolina Gomez, 11.8 statistika e saj, 73% e sakt. Kamara në anën tjetër, fiton një penalti tjetër. Realizon pa problem Morinigo, goli i gjashtë i saj. Morinigo, 2 prej 6 golave i ka realizuar pikërisht nga penaltit. 9 metrës, Batistu faulua. Ferize në telashe në fillim të pjesës së dytë. E në anën tjetër Istoku e di që nëse nuk arrin të shkrijë diferencën tash, kur e shtoi presionin në vetëm 2 gola madje, për momentin është 3, atëherë do të jetë vështirë ta zë trenin për rikthim. Resende, loj pasive, duhet të ngutën, Gonçalves, Batist, nuk ka zgjidhje, rivënje fundore. Ndër aksionet e fundit që do t'i shohim në posedim të Istoku tash, sepse është loj pasive, do të ngutën, Batist provon me një shërbim interesant në adresë të Albina Rugovës. Me njerë do të gjuaj. Humbet edhe ashtu topi, Kaba bëhet pronare e topit. Morinigo, Kamara, Andrade, Kamara, drejtë Shtajn. Kjo treshe që kombinon në sulmin balor të Ferizajt. Prap më të njëjtën form, prap më të njëjtën fint. 2-4 për Ferizajt, duke falendëruar fantastikës Sale Mateu Kamara. Goli 6 i saj sonte
25 vjeçaria që po bart barën kryesore te Ferizaj, sidomos në këtë tendencë për ta ruajtur ritmin. Batist me konstruktin e tubit që ka më tepër do të përshtatej si alo, në fakt si pivot mene. Shumë nga dashme për të sulmuar, sidomos në një mbrojtje të fort, kapje me një dorë me të majtën e Kabas. Pritje e mirë e portierës Tenin Kekaba, 9 pritje të saj. Stein, Kamara. Kamara dhe Morinigo janë autoret nga 6 golave. Një kontakti Kamara me Shatrin, 9 metrësh, mbase kërkon penalti, por jo bindshëm për gjyqtarët. Kamara, edhe një lëvizje fantastike. Tash është realizatorja më e mirë, është realizatorja më e mirë të formacioni i Ferizajt me 7 gola, drejsa listës e realizatorëve i prim Gomesh i Stogut. Tet gola i ka Gomesh. Ja ku është Gomesh. Miljanić, Gonçalves. Fauli shkaktuar ndaj Luna Gonçalves. Për disa sezone pjesë e skuadrës së Stogut, te cila ka arritur ta gjej veten dhe ta ambientohet. Po i lëm prapa 10 minutat e parë të pjesës së dytë. 15-20 në favor të Ferizajt me 5 gola. Atë sa u mbyll dhe pjesa parë. Çfarë goli? Çfarë goli Karolina Ana Gomes i nënti i saj? Çfarë Tina Krije për dorë? Ja edhe një herë regjia na jep momentin e golit, por duke mos humbur, duke u siguruar që në anën e majtë kemi edhe zhvillimet në kohë reale të ndeshjes. Për shkak të dinamikës jemi të detyruar nga një herë në ty ekranet andajmë. Ja gol tjetër, duket se është lënduar gjatë procesit të realizimit të këtij goli Amanda Caroline Stein, goli i dytë i saj. 4 përpjekje për 2 gola për 24 vjeçaren Amanda Caroline Stein. Time out i thirrur nga Istogu. Skuadra Ferizajt, pavarësisht që kishte ka një histori të re vetëm 2 vjet pas themelimit, kishte arritur që të merrte edhe titullin e kampionit në sezonin 2019-20. Ja edhe një gabim i Luna Gonçalves i panevojshëm, përfitoi nga kjo situatë përmes Keitas. Ja ku shohim Keitan, një lojtare masive. Edhe në mbrojtje roli i saj i jashtëzakonshëm, por edhe në sulm është vështirë të mbahet një pivot mene me një mas trupore të tillë. Nuk e shfrytëzon këtë as Ferizaj. Ja mundësia për Istogun tash. Gomesh, Baptisa. Gomesh. Gonçalves, Gomesh. Mbrojtje me dalje 4-2 her pasere dhe 5-1 skuadrës së Ferizajt. Kamara rëmbën topin, por ishte shkaktuar më herët faull. Lojtarja që tharë se është papërshtatshme.
aq lehtë, duket se Dbart, shikoni edhe njëherë, vetëm një kapje sa do lehtë në shikim të parë që duket është mjaftueshëm për ta humbur kontrollin dhe faulli i saj ndaj Dinarica si kushton me suspendim. Ja mundësia që Istogu ta shfrytëzoj avantajin numerik. Kaba, pritje tjetër, fantastike, 11 pritje të saj. 11 pritje janë të konvertuar, 11 gola dhe nëse shojmë diferencën prej 5 golave, ajo ka kontribuar që Istogu të mos e ketë se përsi në rezultat, por të jetë në ndjeket të ti. Sopjani, Andrade, e ka ndruar komplet pozicionin Andrade. Tashmi një lojtare me pak duhet të bëjnë rotacionet të tila, e merë këtë top si mollën, e kap Shatri, e në anën tjetër Sopjani vënohet. Ferataj shkakton këtë ndëryrje të palihueshme, ish hendbollistja e Prishtinës. Pritje e mira Ahmet Xhekajt. Fantastike ka qenë kjo vajzë sot, Djerta Ahmet Xhekaj. Sikur t'i besoj nga fillimi, ndeshja mbase edhe rezultatit do të ishte ndryshe. Andrade realizon goditje e papërshtatshme. Goli i tretë i saj në 5 prova. Gjashtet për qëndë sakt. Në vizje fantastike edhe Rugovës. Albina Rugova. Po, me dhe njerë golin e Albina Rugovës. Goli parë në këtë ndeshje për Albinën. Pas 2 prova e të dyja nga njëtë apozit. Pritje e mira me Xhekajt. Rivenje fundore për Ferizajn. Pas provës Sopjanit. Sopjani do t'jetë edhe njerë ajo që do t'a rive topin nga rivenja ansore. Faull në fazën e sulmit. Faull në fazën e sulmit dhe një përjashtim tjetër. Për shkak se gjuajti pas sinjalizimit të gjyqtarit atje Andrade. Katër përjashtime me nga 2 minuta i ka patur skuadra Ferizajt. E shojmë edhe Andraden që 2 minutat vijos do të jetë në bankën rezervë. Të shojmë nëse Istogu do të arri të përfitoj prapë nga një lojtare më pak e kundërshtarit, Dinarica. Është rivënje. Baptista. Shatri ka kaluar në pozitën e organizatorës e lojës, po kthehet gradualisht atje në pozitën e pivotmenes, ku është më mirë. Baptist, me vizje mashtruese e saj, më në fund edhe Baptista në pam. Tek sa realizon një gol, pas 7 provave, goli i saj i dytë vetëm. Mbrojtja agresive, 4-2 dalje mbrojtjes, me që kundërshtari është me një lojtare më pak. Faull në fazën e sulmit, prap. Faull në fazën e sulmit dhe duket se Baptist, të shojmë, s'duket diçka serioze. 18-22, ja dhe njerë momenti i përplasjes Baptist. Me Morinigon, 18-22. Edhe 15 minuta deri në fund të kësaj finale, të kohës së rregullt të paktën. Rugova mbulohet mjaft mirë, arrin të shmanget mirë, por gjuan në rjetën e jashtme. Gjuan në rjetën e jashtme Albina Rugova. Albina dhe Doresa janë dy lojtarët me mbiemrin e njëjtë, Rugova. Të formacioni Istogut
Stein. Vetëm 9 metrës në këtë përpjekje të Stein. Skuadrat janë të barabarta. Edhe Andrade rikthehet pas suspendimit. Penalti tjetër për Ferizajn, duke falendëruar kësaj performancë të Stein. Ferizaj arriti që ta menaxhoj për mrekulli këtë situatë kur në dy momente në fragmente të shkurtra njëra me tjetrën, në të dyja u gjend në disavantazh numerik me dy suspendime radhazi, por e menaxhoj mirë për ta ruajtur këtë diferencë. E ta shtylla. Tri penalti të humbura nga Ferizaj. Gomesh mund të ishte edhe gabim në hapa. Ferataj, inkuadrohet e Istogu Ferataj, playmaker, një lojtare e shpejt. Miljanić, Rugova, ishte në pozitë për të mirë. Del ta fitoj edhe duelin atje duke shmangur një prej lojtarëve më të rrezikshme të Ferizajt, Kamaras. Shihet se Kamara, pavarësisht që ka një paraqitje shumë të mirë në sur në mbrojtje, nuk është që ka kontribut të madh, mbase edhe për shkak të shtatëtarësisë së saj në trup. Pritje e mirë Ahmet Xhekajt. Pritje e mirë e portierës Ahmet Xhekaj, pritja e katërt e saj. Pritja 5 në fakt. Ferataj, Baptist, Ferataj, prap drejt e pranvera, Gomesh. E ka pushuar shatrin atje. Por Kamara, është një sa shpetësht. Edhe një fin tjetër e Kamara, po loj me këmbë, loj me këmbë, po po ishte loj me këmbë. Gomesh, Ferataj. E kjo, ky mund të jetë edhe përjashtim. Ky mund të jetë edhe përjashtim edhe penalti. Konsultohen gjyqtarët sepse në ajër. Po po, përjashtim. Përjashtim me 2 minuta. Ferizaj prapë në një situatë tjetër. Ja shohim edhe një momentin. Ndodhi fare pranë dhe gjyqtarëve 2 minuta suspendim për Keitan. Edhe 12 minuta loj, çfarë drame. Nëse realizohet këtu, oh, huqet. Por e përmirëson Rugova, kapitenja Albina Rugova, 20-22. Me një lojtare më pak skuadra Ferizajt në këtë finale, në 2 minuta të vijuës, më pak se ka që shenin 1 minutë 20 sekonda, do t'jetë me një lojtare më pak. Loj pressing, loj pressing e Istogut. Afrohet edhe njerë tjetër në këtë ndeshin në 2 gola, por asë njerë s'ka arritur të balazoj, apo të mare përsin Istogu. Ja një lëshim, por tope arrindrit e Sopjani. Përpishen me aksionet të gjata, kjo i konvenon Ferizajt për të përfituar në kohë që të kthehet nga suspendimi lojtarja Keita. Rivenje ansore pas shtyllës. Provoj Andrade nga një pozit. Ja mundësia, 10 minuta të fundit. 10 minuta të fundit që me gjatë do të kemi një dramë në Karagoçi në këtë finalet të kupës. Edicioni 2023-24, Ferataj, Baptist, Gomesh, drejt e Rugova, autorja golit të fundit, Gomesh, Baptist, duhet të ngritet edhe Baptist, sepse ka goditit të forta Rugova, Rugova, 21-22, 2 gola radhazit e kapitenës, që u dhejtë skuadrën drejt e kërë i këtim eventual. Vetëm të rezultatit 3-4, 4-5 dhe 5-6 ka qenë një gol diferencë.
21-22, realizon në anën tjetër edhe Stein. 21-23. Loj fantastike të dyja skuadrave, mbi të gjitha një show për të pranishmit që janë Karagoçi dhe ata që po përcjellin përmes këtij transmetimi televiziv. Ju rikujtojmë finalja djemve do të jetë nga ora 17:30 në komentim të kolegut Arlind Grantolli, Ferataj, Baptist Ferataj, drejtë Gomesh, kombinimi kësaj treshe, Rugova, ndrohet rotacion mes Ferataj dhe Gomesh, lëvizje mashtruese e Ferataj, vetëm 9 metrësh, në këtë përplasje me Stein, Ferataj, e përgati të rejnë atje për Gomesh, lëvizje mashtruese dhe 22-23, prapa afrohet Istogu. Të shojmë cila do tjetë kundër përgjigja e verde zezave nga Ferre Izaj. Të dyja skuadra ja kanë shkaktuar njëra tjetërës nga një humbje gjatë këti edicioni. Ferre Izaj kishte fituar në teren të vetë 35-26 dhe Istogu në teren të vetë 30-29 në dy përballet kokë me kokë. Diç më shumë se 8 minuta 20 sekonda të mbetura në finale. 22-24. Asgjë është qartë se ku do të shkojë kupa. Në Istoga po në Ferizaj, Dinarica, faull në fazën e sulmit nga Aloja, Arjeta, Arlinda Dinarica në fakt, pam përplasjen e saj me Sabrina Marë Morinigo, që shojmë në plan të para autoria e 6 golave të Ferizaj, ja dhe njerë momenti, gjithë shka qartë, vendimi drejti gjyqtarve, që gjithashtu kanë bërë punë të mirë, me një ndarja autoritative të drejtësisë dhe cilësore. Mehmeti, shkurtë Mehmeti, rikëthen topin drejtë Kamara, Andrade, loj me pressing, me ta shtuquajturit flaster e skuadrës Ferizajt. Prap një faull tjetër, prap cak ishte Amanda Caroline Stein me numër 15. Stein provon të depërtoj ndalur nga shatri. Mehmeti, Stein, topi drejt Ahmet Xhekaj, nuk ngotët, Gonçalves, Ferataj. Edhe një pritje tjetër e portierës Ahmet Xhekaj, 6 pritje të saj, vetëm në pjesën e dytë, sepse pjesën e parë trajneri Faruk Shala ja besoj më tepër Aleksandra Bazovicit. Ferataj, zëvëndsojnë pivot menet, Milanić inkuadrot në vend të shatrit. Çka ishte kjo? 2 minuta përjashtim për Morinigon. Po kjo nuk është as gjoda as mundje, Morinigo, prandaj është kjo 2 minutësh. 22-24, 6 minuta dhe fundit, vetëm 2 gola dhe e përsi, dhe tash Istogu prap në e përsi numerike. Asë në provën e dytë nuk ka, por ishte shkelo në vija e 6 metrëshit. Duket se Mirjanić është lënduar në proces kur e mori atë top.
a ka patur ndonjë kontakt direkt ankohet në gishtin. Ka patur kontakt gjatë gjuajtjes me portierën. Ja, shojmë edhe njerë, fillim ishtë Batist, topi u këthyë drejtë Emilianis, të shojmë këtë mund në këtë rast. Oh, këtu mund ta këtë zënë në këmbën e djathtë të portierës Kaba. Dhe dini çfarë ndjesie është nëse gishti lëndohet ashtu, qoftë edhe kur je duke pranuar topin. Sopjani, Andrade dhe Stein, Andrade, edhe 1 minutë 20 sekonda, Ferizaj me një lojtare më pak. Sopjani, pritje tjetër e mirë nga ana e Ahmet Xhekajt. 6 pritje të Ahmet Xhekajt në 22 goditje që ishin në adresë të saj. 22, 24, 11-16 ishte pjesa e parë. Gomesh bëhet pronare e topit atje Shatri dhe e fiton këtë penalti. E fiton këtë penalti Shatri. Dy penalti kanë humbur handballistët e Stogut, një Gomesh dhe një tjetër Muratović. Tash Gomesh është realizon 23-24, 4 minuta gjysmë deri në serinën e fundit të kohës së rregullt në këtë finale. Istogu Ferizaj 23-24. Loj pressing edhe 10 sekonda për të barazuar me forca në këtë ndeshje finale. Mehmeti e kthen topin drejt Kamara, Andrade. Andrade fint përballë Batistas, duket se është nduar Batista. Realizon Mehmeti për të shkëputur prap Ferizaj në 2 gola e përsi. Asë një gol drejtash i Mehmetit, por në momentet vendimtare ka kontribuar me këtë gol për të shkëputur skuadrën e saj në 2 gola diferencë 25-23. Luan me flaster skuadra Ferizajt. E shini atje Stein duke markuar një prej handballistëve më të rrezikshme që gjuan edhe nga distanca. Gomesh, Baptist realizon 24-25. A do të ketë kohë këtu për ndonjë befasi eventuale mbetet të shihet. Mehmeti, Andrade, Stein, Andrade. Prapë tyshja lojtarëve ballore, lëvizje rolling i Stein, 24-26, sa me lehtësie bëri këtë, të pak të kështu duk, për t'ju shmangur Shatrit. 24-26, time out i Stogut. Është time out i tretë në Mosgabohem dhe i fundit që kishte në dispozicion Farok Shala i Stogut në përpjekje për të ndryshuar diçka në momentet e fundit. Edhe pse ajo di që pas pjesës së parë asaj ngjecje goxha të madhe, skuadra e Ferizajt krijoi kredite të mjaftueshme që në pjesën e dytë të ishte më e qetë dhe pavarësisht tendencave, pavarësisht përpjekjeve, mos harrojmë që Istogu po luan edhe pa një lojtare, një prej lojtareve kryesore që është Esma Muratović, e cila u ndëshkua në minutën e 23 me karton të kuq. Përfundon koha për timeoutin e thirrur nga Farok Shala. Akoma mbetet enigmë nëse kupa, trofeu që është në afër tavolinës zyrtare, Sivia do të shkojë në Ferizaj për herë të parë apo për herë të gjashtë në Istog. Ferataj, Rugova, shmangi e bukur, realizon 25-26. Mbrojtja eventualisht e mirë tash e Istogut dhe sulmi i radhës do të sillte për herë të parë shifra
të barabarta në këtë finale dhe atë në krejt finish të kësaj ndeshje. Stein provon me një rolling si më herët, Mehmeti, penalti për Ferizajn, evituar nga shkurte Mehmeti. Kërkohet nga gjyqtari që të ndalet. Shkurte Mehmeti kontriboi në atë goltin 25, tash Stein, autoria golit të 26. Ja del të realizoj Stein, goli i tret i saj në 5 prova, goli i parë nga penaltia, pas 2 penaltive njerë realizon. Dinarica, Gomes, Ferataj, Gomes, Ferataj, ja del të nxirë nga loja atje Kamaran, rivënje për portierën e skuadrës e Ferizajt Kaba. ...58-16 shini kuon në semafor, koha që po ecë në të mirë të Ferizajt. Skuadra kampione e vitit 2019-20 është gati që për herë të parë në histori të vetën ta fitoj edhe kupën. Rugova, më pak se 1 minutë e gjysëm i mbetur, 1 minutë e 20 sekonda të mbetura në lojë, në finalin e kupës së Kosovës në handball. Baptist, ndalet Baptist, 9 metër shpër Istogun. Andrade, si që qini në pami të parë, autore ati faulli ndaj Baptist, Baptist edhe njërë tjetër. Ferataj, lirohet hapësira për Rugovën, Gjuan Biport, dhe ky mund të jetë momenti që vendos kupën. Ky mund të jetë momenti që mund t'i kushtoj skuadrës e Istogut. Loj pressing. Time out i Burim Zaskokut. Feriza e kërkon time outin. 25-27. Shumë afër që skuadra e Ferizajt, që është edhe lidere e kampionatit, falë gol diferencës më të mirë në raport me Istogun, kanë pikë të barabarta të dyja nga 32, por Ferizaj ka 330 gola plus, ndërsa Istogu 228. Kishte arritur Ferizaj që ta kufizonte Samandrexhën në gjysmëfinalen në vetëm 19 gola në atë fitore 24-19. Kurse në çerekfinale Ferizaj në poshtë i Shqiponin 21-24, e në 1-8 në finales arriti kuotën më të lartë në këtë kampanjë të kupës, kur në poshtë i Vjosën 29-17, kuota me e lartë e pikve e golave të shënuar në kupë në një ndeshje. Njëjtë edhe Istoku në 1-8 në finales realizej 51 gola në fitore ndaj Dugacinit. Shatri, ja mundësia, ja mundësia. Farë, finale është kjo, 30 sekundat të metra, Ferata e shtë në dramen. 25 sekunda, a do të kemi gol tjetër, që mund të vëllos këtë finale, gol i shkurt e Mehmetit, 26-28, Ferataj. Duhet të shkohet nga goli. Duhet të shkon nga goli dhe s'ka më ko. S'ka më ko, duhet komplimentuar skuadrën e Ferizajt për suksesin arritur. Ferizaj, për herë të parë në histori, arrin që të fajtoj kupën e Kosovës në handball. Çfarë suksesi kësaj skuadre, të udhëhequr nga Burim Zaskoku dhe mendimësit e tij, Mustafa Vistimi dhe Hajri Osmani. Super finale, 27-28. Skuadra themeluar në vitin 2018, shkruan historinë. Do të bartemi dresa të jemi gati me pjesën e përgatitjes zonës për trofeun, do të bartemi të pjesa intervistave
në studion e improvizuar të RTK-s në palestrën Karagoçi për të bërë fillimisht intervistën me të parin e Federatës së Handbollit të Kosovës Eugen Saracini e pastaj edhe me protagonistët e ndeshjes. Gjithë prej kreatorëve në lojën e skuadrës fituese të këtij edicioni është shpallur edhe lojtarja më e mirë e kësaj finale. Ne jemi zhvendosur në pjesën e intervistave, ku për pak do ta kemi edhe intervistën me presidentin e Federatës së Handbollit të Kosovës, zotin Eugen Saracini. Me drejtë sa ndonë medaljet. Vetëm 3 javë morë ekipin një sukses i jarëzakonshëm për skuadrën. Po, në më tonë drejtën, para 3 javë ku më fillu me ekipin e Ferizajit, mirë po një punë të modhe që e kim bo, cilat i falenderoj lejtorët shumë për angazhimin dhe për gjithë shka që ka unë nga vetja, për sirë e klubit dhe në fond nga u shpërbly me kupën e Kosovës. A ke pritur këtë sukses në finale? Më tonë drejtën, pak e kam prit për shkak se para 2 javë kem ndesh me Istogun dhe jemi ekip më i përgatit se Istogu për momentin edhe pak a shumë e kom prit fituar. Gjithçka është gati atje për të ndarë dhe medalet edhe kupa. Aida Stagova, kapiteni e skuadrës Aida, a është një sukses i pritur kë ju pash gëzimin momentet e fundit edhe një gol diferencë e bën edhe më interesant? Pa tjetër. Për ne është i veçantë sepse është edhe kupa e parë që e morëm si ekip që jemi kryu. Falenderimi shkon Spori për kryesinë e klubit e cila ka qenë mjaft jashtëzakonisht e përkushtuar për këtë sukses. Edhe puna në ekip që prej se kemi fillu, dhe më thonë prej fillimit janarit, nuk kemi ndalur asnjëherë. Edhe shpresojmë që të mos ndalemi këtu. Në vitin 2019-20 kampionet Kosovës tash edhe kupën, sigurisht kjo do t'ju motivojë edhe në arenën ndërkombëtare. Pa tjetër. Kjo nuk është gjithçka që kemi dhënë. Kemi ende për të. Aida, faleminderit shumë. Burim, faleminderit shumë, suksese. Për juve. Faleminderit mira. Burimi dhe Aida që ishin pjesë e kësaj vëmendje tash e kalojmë te ndarja e medaleve atje
ku po shohim edhe krerët e institucioneve tona, përveç presidentit të Federatës së Handbollit të Kosovës Sini Koçer, i pranishëm është edhe kryeministri i Republikës së Kosovës zoti Albin Kurti dhe zëvendësministrja Daulina Osmani që janë pjesë e kësaj ceremonie. Për pak do ta kemi edhe momentin kur do të ndahen edhe medaljet e arta dhe trofeu i kampionës për trofeu i kupës së Kosovës për kapitenin e skuadrës Aida Stagova. Është pikërisht presidenti Saracini së bashku i shoqëruar nga kryeministri i Republikës zoti Kurti dhe zonja Osmani, zëvendësministra e sportit, tri personalitetet që i ndajnë medaljet për ekipin fitues të këtij edicioni në Kupën e Kosovës në handball, Marigona Dinolli, Luljeta Sopiani, Sabrina Maria Morinigo, Amanda De Andrade Lemos, Shiesa Zeneli, Mirjeta Dinolli, Arbeca Kurtaj, Amanda Karolin Stein, Teninke Kaba, portierja, një prej më meritoreve. Aida Stagova, Sumeja Sadiku, Lorena Matarova, Elsa Konzeli, Shkurte Mehmeti, Simone Keita dhe Kamala, një prej më të rimerituarave që ishte. Por, ekipin fitues do ta kemi pas pak pas kësaj fotografie të ekipit finalist, Istogo fituesi tri edicioneve të fundit, por jo, kësaj radhe nuk ja doli për një gol, 27-26, në fakt 28-27, ishte epilogu i finales në konkurencën e vajzave. Kjo është ekipi i Stogut që u ndal në këtë finale dhe gjurmë në këtë humbje sigurisht kishte pjesa e parë as pak e mirë për skuadrën e Stogut. Ja ku shohim edhe ekipin fitues të këtij edicioni, klubin e handbollit Feriza i thash, fitues i Kupës së Kosovës për herë të parë, Aida Stagova do ta pranoj trofeun që do t'i dorëzohet nga presidenti Saracini dhe presidenti i Republikës dhe kryeministri i Republikës së Kosovës Albin Kurti. Stagova pak e pam në këtë lojë, por ja, momentin që do të mbetet në karrierën e saj dhe
historinë e klubit, një prej momenteve për të mbajtur në mend. Dhe kënga e një orë tashmë. We are the champions. Që është shoqëron festën e Ferizajt. Një prej dy skuadrave të Ferizajës që e shohim në finale. Edhe zyrtarisht, klubi e ndollit i vajzave Ferizaj fituat si kupë. Bashku me mua edhe kërë të vësovës Albin Kurti dhe presidenti i federatës së ndollit Eugen Saracini që ishin pjesë e ceremonisë të ndarjes së këtij trofeu. Zoti kryeministër, sigurisht sporti i vajzave është interesant, është një politikë që e kemi ndjekur për t'i promovuar sepse dorë në zemër vajzat na kanë bërë krenar edhe në gjuda dhe në sportet tjera. Ju që juat këtë finale nga afër. A mua më thënë që do t'jetë loja më e barabart që e kam parë ndonjëherë edhe ashtu doli. 28-27, Ferizaj fitoj ndaj Istogut këtu në Pej dhe deri në sekundat e fundit ishim në ethe se si do t'jetë rezultati, por besoj që Ferizaj e meritoj këtë fitore, ndonë se edhe ekipi Istogut ishte i shkëlqyrë. Unë ju dëshiroj të dyja ekipeve shumë suksesin të ardhmen dhe ja uroj Ferizajt kupën e merituar në këtë finale të paharrueshme për neve, edhe në sulm, edhe në mbrojtje, dinamika, energjia, po shihe edhe talenti i lojtarëve të veçanta na bën me shumë shpresë që duhet të vazhdojmë të investojmë gjithnjë më shumë në sport, sepse sporti është në njërën anë është shëndet e argëtim, e në anën tjetër është gjithashtu edhe ngritje e reputacionit të vendit tonë dhe frymëzim për rinin barë. 2030 afron shumë shpejt kur Kosova do t'i pres lojrat mesdhetare. A duhet të fokusohemi më tepër në ngjarjen ndërkombëtare që të bëjmë një warm-up, një provë gjenerale, sepse handbolli është një prej sporteve që ka patur daljet e para në arenën ndërkombëtare dhe mbase të fillohet përmes handbollit dhe sporteve tjera. Fëmijët që sot i kanë nga 14-15 vjet do t'i marrin medaljet në lojrat mesdhetare në vitin 2030. Andaj është shumë e rëndësishme që të zbulojmë talente dhe të ngrisim ato në mënyrë që të kemë rezultate sa më të mira. Pra, po projektet infrastrukturore dhe investime e shpenzime përkatëse, po njëkohësisht edhe investim në sportistët e të ardhmes, të cilët do të kenë një shans unik në lojrat mesdhetare 2030 dhe jo vetëm. Për shkak se Kosova do të marrë pjesë e do të organizojë gjithnjë më shumë gara të ndryshme ndërkombëtare.
Faleminderit shumë kryeminist. Faleminderit ju. Faleminderit është edhe njohës edhe fans i Fati një analizë. Na viziton shpesh edhe kjo analizë që e boni edhe ato që e tha, po duke se është një përfshirje e madhe e gjitha dënave të cilat na bëjnë të krenohemi që e ndodhi ka ngritje dhe ka një peshë të rëndësishme në sportin e përgjithshëm kosovar. Unë shpresoj që me këtë organizim që po e bëjmë në PEI, së bashku me PEI-n dhe ISTOK-n, kemi në të ardhmen mundësi që të organizojmë edhe gara të tjera ndërkombëtare, ndërkohë si vjet i kemi dy kampionate evropiane të cilat do të organizohen në Prishtinë dhe ju ftoj edhe atje me ardhmë. Kryeministrime, përgëzime, Eugen, faleminderit të gjithë. Faleminderit. Ishim me kryeministrin Eugen, do të ndalemi edhe për pak për të shpalosur atë spektakël që dorën zemër është një i paraprin asaj mbas edhe të djemt, sepse spektakli nuk mungoj edhe djetë të djemt në atë gjysmën finale që mund të ishte edhe një finale mes Raovecit dhe Besa Famgas. Unë besoj që tash të kanë këto dy ekipet të sira do të paraqiten sot. Do të kenë motivimin e duhur që të luftojnë dhe do të shohim, besoj, një garë shumë të fuqishme të dy ekipeve. Natyrisht, ne e cilësuam ato që ndodhi dje një finale para finales, ne po besoj që do të kemi edhe një ndeshje mjaft të barazpeshuar dhe mendoj që deri në fund nuk do dihet se kush do të jetë. Unë shoh edhe zyrtarët nga komuna e Ferizet që janë këtu në departamentet e sportit dhe kur i pyet ata ishin bërë gati që dy trofe të çojnë në Ferizaj. Po, pse jo, do ta kenë mundësinë, po tash a do t'ja lejoj këtë Besa do ta shohë. Është përballje e dy qyteteve me traditë në sportin e handbollit. Ferizaj dhe Peja ndër dekada i kanë dhënë handbollit shumë. Absolutisht që po dhe mos harojmë në PEI është ngritur një infrastrukturë mjaft e mirë sportive, po e them, po edhe ekipe të cilat me dekada po duhet se janë në krye të handbollit kosovar. Edhe në gara ndërkombëtare si klube, edhe duke marr pjesë në lojtarë të ndryshëm, duke marr pjesë në kombëtaret tona. Dhe kjo do të thotë që kemi potencial të mirë i cili në të ardhmen do zhvillohet. Edhe te Ferizaj, Ferizaj ka bën një kthes prej para shumë vitesh, ka qenë do të thotë epicendër e handbollit, por tash po e shohim që ka edhe një ekip të konsoliduar dhe të fuqishëm i cili mund garon edhe për do të thotë pikë duhet për rënditjen më të lartë në handbollin kosovar. Eugen, faleminderit, na pret edhe një finale tjetër, për pak do të jemi. Faleminderit për angazhimin e ju. Faleminderit shumë.